Përshtypja ime është që Edi Rama dhe Ilir Meta nuk janë marrë vesh dot për presidentin, as edhe për presidentin që da vendosim në kontekst. Dhe prandaj, kuvëndi pa në i merit kontribut të opozitës, zakonisht në këtë vënd tre vitet të fundit është bërë zakon që fajn për qeverisin e keqe e merë shumë kolaj opozita. Opozita s'ka që fare, majoranca ka numra mëset mjaftushëm, dhe me gjitha të, nuk e ka bërë dot zgjedhjet, siç e pam dhe siç u tha, dhe kam përshtypjen që s'jan marrë vesh Edi Rama dhe Ilir Meta për një emër konkret, paktën deri sot. Për çështjen e presidentit, më gjerë pastaj është një temë përsëri pak më e gjerë. Dhe ndate, a ka një komunikim në majorancë midis zotit Meta dhe zotit Rama, sepse unë personalisht juve ju shikoj si një ur komunikimi, jo vetëm për historiku në marrëdhënies tuaj në PS, po dhe në marrëdhënien që keni me zotin Meta si një ishantar i vjetër i PS-s dhe udhëtimi juaj në Finlandë ose në Greqi gjithmonë ka qenë një urdhër, një lloj ure komunikimi. A ka në majorancë një diskutim emrash për këtë? Unë thash edhe një herë, ndoshta s'ka ardhur momenti për diskutuar emrat. Sigurisht, më shumë janë propozime të dashamirësve apo të njerëzve të medias apo ndoshta edhe deputet caktuar. Por praktikisht nuk është një formalizim i një ose i dy ose i tre emrave, sepse fakti që kërkohet zgjidhet me konsensus, unë nuk e di, mbase agenci ka informacion më shumë se unë që faktu që nuk kanë arritur në një emrus të përbashkët. Droa, dyshoj, por që fakti që të dy dalin dhe thonë do ta zgjidhin me konsensus dhe besoj që kjo është e udhës, ju e dini që majoranca aktuale i ka 90 vota. Ne kemi kaluar ligje me 89, plus një kolegë që i urojmë shërim të shpejt dhe s'ka qënë këtu, sepse ka probleme shëndetësore, janë 90 vota. Sigurisht në këtë rast, ndoshta duhet përjashtuar Blushi dhe Hafizi, por ato kanë votuar njësoj si ne për ligje të rëndësishme. Gjithashtu mendoj që Blushi dhe Hafizi për një emër të mirë nuk do ishin kundër. Edhe unë kështu mendoj, sepse në fund fundit, e thashë edhe më përpara, që presidenti i Republikës duhet i përfaqësojë të gjithë. Dhe për këtë arsye, është tjetër gjë nëse votohet pro apo votohet kundra, po mirë është që të pranishëm të jenë të gjithë parlamentarët. Ju mbase e kujtoni që unë kam qenë në listën e një grupi deputetësh që propozuan që presidenti të zgjidhej nga populli, jo për të patur më shumë kompetenca, por për të patur më shumë legitimitet. Sepse në fakt, vërtet me ndryshimet e kushtetutës në 2008-ën, ne votuam që në raundin e 4 dhe të 5 presidenti Republikës të zgjidhet me shumicë të thjeshtë, por praktikisht kushtetuta vetë e ka lënë të hapësirën për të pasur një president konsensual, sepse fakti që zgjidhet me një shumicë cilësuar, tregon që asnjë forcë politike nuk i ka aq vota sa të zgjidhë presidentin. Dhe për këtë arsye, do të kisha para pëlqyer që presidenti të zgjidhej me shumicë të cilësuar. Në këtë rast, përfaqëson një gamë më të gjerë se sa thjesht një parti që e propozon, kushdo qoftë nga politika apo jashtë politikës, sigurisht propozimet bëhen nga deputetët, praktikisht nga politikanët, sepse dihet që kërkohen 20 firma, 20 nënshkrues që të avancohet një kandidaturë për president. Kjo nuk u pranua, Genci përmendi shtete që e kanë një praktikë të tillë. Unë kam qenë e pranishme në zgjedhje presidentësh edhe në vendet shumë afër rajonit, kështu që kjo nuk u miratua, por siç e parashë kushtetuta, normal që duhet të respektohet. Legjislacioni duhet të respektohet kushtetuta dhe nuk kemi se si lëvizim dhe mirë është që të gjithë të punojmë që ato ligje që kemi t'i zbatojmë. Jo më pasaj kur bëhet fjalë për kushtetutën, raundi i tretë. Cila shpeshherë është raundi i tretë sipas konferencës së kryetarëve sot. Genci ka kohë që s'vjen konferencën e kryetarëve. Më thuaj. Është e njëjtën tjetër. Do ketë një emër majorancë? Varet gjithmonë çfarë do të bëjmë me opozitën, shpresojmë që e marta të na sjellë ndonjë lajm pozitiv. Shpresojmë gjithashtu. Por në rast se nuk bëhet me shumicë të lartë, raundi i katërt ende nuk është saktuar. Është konferenca e kryetarëve që do mblidhet për ta saktuar. Lidhet vetëm me çdo votim, mbas votimit mblidhet konferenca e kryetarëve. Në fakt kushtetuta thotë jo më larg se sa 7 ditë. Dhe prandaj raundi i parë dhe i dytë, konform kushtetutës, u realizuan brenda. Zoti Pollo, dje